Një incident është regjistruar gjatë natës në zonën e Hidrovorit a Kërnis, aty ku prej javësh ka nisur punimet për ndërtimin e një resorti turistik. Siç mësohet, një person ende i pa identifikuar ka depërtuar në kantier dhe ka spërkatur me lëndë djegëse një skrep dhe disa mjete të tjera të tonazhit të rënd. Si pasojë, njëri prej skrepave është përfshirë totalisht nga flakët dhe është shkrumbuar pothuajse. Ndërsa mjetet e tjera kanë pësuar dëmtime më të lehta. Në vendngjarje kanë mbritur forcat zjarfikse të cilat kanë bërë të mundur neutralizimin e flakëve, si dhe shërbimet e policisë që kanë nisur hetimet për të zbardhur rrethanat e ngjarjes dhe për të identifikuar autorin. Paraprakisht dyshohet për zjarrvënie të qëllimshme, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që ngjarja të lidhet me tensionet dhe kundërshtitë e vazhdueshme që kanë shoqëruar këtë investim në zonën e mbrojtur të Akërnis. Ngjarja vjen vetëm pak ditë pas protestave të aktivistëve mjedisor dhe banorëve të zonës, të cilët kundërshtojnë punimet në këtë territor, duke konsideruar atë si një pasuri natyrore me rëndësi të veçantë ekologjike. Policia po punon ndërkohë për të dokumentuar shkakun e saktë të zjarrit dhe për të hedhur dritë mbi motivet që mund të kenë çuar në këtë akt.